Radio Kosova. Për një botë më të mirë. Përshëndetje të nderuar dëgjues. Sigla që sapo dëgjuat ju bën me dije që gjatë minutave në vijim do të shoqëroheni me emisionin Për një botë më të mirë. Unë jam Lume Berisha, ju ftoj të jeni me ne, sepse në edicionin më të ri të emisionit Për një botë më të mirë, të dashur miq, me ne përmes WhatsApp do të jetë shkrimtarja, poetja, autorja e disa librave që përmbajnë tematika të ndryshme e që janë kryesisht me poezi dhe proz, zonja Manushaqe Shalsi, e cila është nga Korça, por tani jeton dhe vepron në Durrës. Të nderuar miq, unë ju inkurajoj të qëndroni me ne, sepse me zonjën Manushaqe do ta zhvillojmë një bisedë mjaft të këndshme, por shpresoj se edhe tek ju do të jetë e njëjta ndjesi. Zonjën Manushaqe tani vetëm e kemi në linjë dhe pa humbur kohë do t'ju uroj mirëseardhje. Zonja Manushaqe, mirëseardhet përmes WhatsApp në valët e Radio Kosovës. Faleminderit shumë për kohën që keni ndarë të i përgjigje një ftesës si me pozitivisht. Përshëndetje në Radio Kosova, imi radio shumë i mirë, ju vlerësoj për vlerat që përcilni tek dëgjusi, dhe nderi është imi për këtë ftesë që më keni bërë, ju uroj suksese për gjithë shka që bëni. Faleminderit shumë. Para se të flasim për krijimtarinë tuaj letrare, do të kthehemi pak në kohë dhe do të flasim për fëmirin tuaj. Juve më keni thënë se keni pasur një fëmiri të gëzuar. Ju lutem për dëgjuesit e Radio Kosovës. Mund na thuani se si e kujtoni atë kohë? Fëmiria gjithmonë është e bukur dhe është e lumtur gjithmonë për çdo person i cili nuk ka filluar të arrijë të kuptojë se jeta nuk është gjithmonë ashtu siç mund të duket në sytë e një fëmije. Dhe për mua jeta e fëmirisë ka qenë mjaft e bukur. Kujtoj të kohra kur mblidheshim me familjarët, me xhaxhallarët, kushrinjt, nedve të gjata të dimrit, kur babai im tregonte ndodhi nga të luftës nacional shqiptare, kur tregonte prallat, ishte një gjë shumë fantastike në ato ne të gjata të dimrit, duke ngrënë gështenja, mollë, duke pasur një fantazi, një bukuri e cila shpaloset vetëm në shpirtin dhe në fantazinë e një fëmije. Kjo bukuri, kjo lumturi ishte pothuajse shumë e vogël gjatë moshën që arritet të kuptoj dhe të verë re në babai im një trishtim, një lodhje, mërzi siç mund ta kishin shumica e njerëzve në atë kohë, që jetonin në monizëm. Dhe kështu vazhdoi fëmiria ime gjatë në atë kohë, pastaj më vonë kur arrita të kuptoj se çfarë ishte jeta e përditshme dhe vojtjet, fillova të ndryshoj, nuk është se gjithë jeta jonë kaloi ashtu e qetë dhe pa probleme. Kjo gjë në moshën 8 vjeç, besoj 9 vjeç, kur çdo ditë shihja baban tim që vinte i lodhur me duar të plasaritura, nga laçi, nga tullat, se punon të kohët e fundit, në atë periudhë që unë isha 8 vjetë, 10 vjetë, në bajmantë, vinte shumë i lodhur, dhe pysë një vetëm përse baba im, vinte në atë mënyra që lodhur, kur ai kishë luftuar ai shumë, kur kishë punuar ai shumë, kishë kontribuar për ndërtimin e vendit, kishë mbrojtur vendin, kishë mbrojtur kufit, e Shqipërisë, kishë mbrojtur lirin, kishë dhenë sakrificën, mundin, djersën, kishte qenë partizan dhe kishte përjetuar rrethimin qershorit, që ishte një rrethim për 7 ditë e 7 netë, kishin mbetur të bllokuar nga forcat pushtuese të gjermanëve. Dhe pyes një vetëm, si ka mundësi ai i cili luftoi për një liri, për një jetë më të mirë,
vuante në atë mënyrë dhe nuk mori atë që meritonte. Zonja Manusha, që vetë jeta është sfidë. Ju jeni sfiduar gjatë jetës uaj, flasim gjithmonë për rinin tuaj të hershme? Është shumë e vërtet, jeta është sfidë, dhe sfidat në çdo moment të ndjekin njeriun dhe veçanërisht njeriun i cili është i drejtë dhe është i pa korruptushëm, njeriu i cili mundohet me mishë me shpirt të bëj më të mirën, gjithmonë vuan. Edhe vojtja ime filloi jo qysh kur unë fillova të hej thapat e para të mia në jetë, por ajo kishte filluar që në gjenezë, që kur unë pata lindur, sepse vetë vojtjet e babait dhe shqetësimet e prindërve të mi u bën dhe të miat. Kjo më vonë u vure edhe në atë që jeta më afroi në mënyrën aq të bukur, në moshën kur unë isha sa po kisha mbaruar 8-vjeçaren dhe më dhanë në fitova bursën për të studiuar për zo veterinerin. Ajo ishte periuda me bukur që për kohësisht un pash që të kaloja dhe ishte si një ëndër që mbaroi shumë shpejt, sepse në javën e fundit kur un desha që të isha atje ku duhet të isha për të studiuar, erdhi babai shumë mërzitur në shtëpi dhe nuk dinte si ta shpjegonte para nesh, gjersa nena na tha që të dilnim nga dhoma që të komunikonte me të. Dhe unë dëgjova aty mbrapa derës kur po i thoshte që bursën e vajzës ne i kanë marrë, ne i kanë kthyer mbrapsh sepse e kanë dhënë dikujt tjetër. Dhe këtë kam përjetuar shumë shumë rënd dhe ka qenë një sprovë vërtet për mua. E përjetova siç mund ta përjetoj çdo kush që i prishin një ëndër të bukur për të ardhmen e tij. Për mua ishte shumë e vështirë. Nuk arrita ta konceptoja arsyen dhe logjikën e vërtet të kësaj që më ndodhi. Dhe kam shkuar në dhomën time të gjumit, kam qarë gjërsa u qetësova dhe ditën tjetër qëndrova në eshtje pa pyetur nënën dhe baban për çfarë arsye kishte ndodhur ajo që dëgjova. Ata një ditë tjetër, mbas 3-4 ditësh, mbas kësaj ngjarje, më morën më vete dhe më thirrën, duke më thënë që më mirë ishte që të vazhdonja të studionja në gjimnaz, se sa të shkonja me bursë në konviktet që ishin në atë kohë për të studuar për shkollën e lartë. Unë nuk e bëra veten, bëra sikur e miratova mendimin e tyre dhe pranova që të vazhdoja shkollën e mesme. Dhe sprova me madhe përsëri pas kësaj mua më erdhi sepse shkolla që bëra të mesmen e kisha shumë larg. Ajo ishte rreth një orë që ta përshkonja në këmbë dhe të gjithë shokët, shoqet e mia shkonin me bicikleta, unë shkonja në këmbë. Dhe aq lodhesha sa ditën e parë që kam shkuar, kur jam kthyer, sepse një orë ishte që vinja, pas 5 orë mësim duhet të kthehesha, një 6 orë, kur kthehesha në shtëpi isha shumë e lodhur dhe mendonja në atë moment që ditën e nesëme nuk do të shkonja në shkollë. Por gjatë gjithë orëve në vazhdim, kur fillonja që trupi më çlodhej, thosha jo, do të vazhdoj, nuk të rriqem. Dhe përsëri të nesëme shkonja. Dhe kjo vazhdoi për një kohë gjatë, por mendoj që në kohë që ishte dhe të borë dhe shi. Ishte në dimër, në shtator, tetor, vazhdonin muaj që ishin muajt më të ftohtë. Dhe ishte vërtet një sprovë shumë e madhe për mua, por përsëri nuk u tërhoqe. Zonja Manusha, që dëshira juaj ishte të studionit për zo veterinari, bursën u a morën, natyrisht se dëshira ka mbetur tek ju. Po, si e te kaluat këtë vështirësi? Kush ishte arsyeja që juve ju bëri të vazhdonit tutje me kokën lartë pa u kthyer mbrapa? Ajo që më shtiu që unë të qëndronja e fort, ishte vetëm shembulli i babait dhe krenaria që unë isha një vajzë e rritur dhe edukuar me një frymë të tillë, me karakter të fortë nga një babai i cili kishte përjetuar shumë sfida në jetë
ndoqa shembullin e tij dhe frymëzimi ishte ai vet i cili më dha forcë, më dha kurajo. Dhe megjithse ai përsëri këmbguri që unë të bënja edhe një herë kërkesën mbas shkollës të mesme ta bënja për të marrë shkollën e lartë, nuk pranova sepse mendova nuk përsëri e njëjta gjë do ndodhte dhe përsëri babai im do të mërzitej. Dhe këtë e bëra sepse e vlerësoja mundin dhe djersën e tij dhe sakrificën e tij dhe nuk desha që ta shikoja të lënduar. Dhe thash, babai dashur, unë do të vazhdoj gjimnazin dhe kaq. Më vonë nuk ndejta me aq sepse jeta vazhdoi dhe koha dhe sfidat e saj përsëri vazhduan mbi jetën time. Nuk u të roqa, gjithsesi njeriu mëson, nëse do të mësoj, dhe nuk vlen një diplom, por vlen vetëm ajo dija që e krijon njeriu brenda vetes, brenda karakterit të tij. Ajo duhet në brit fort. Nuk vlen një cop letër e cila ndoshta është fare formale, brenda asaj të cilës ne vlen vërtet. Si që përmenda edhe në fillim të emisionit, jeni autore e disa librave, më konkretisht autore e 6 librave me tematika të ndryshme. Zonja Manushoqe, kush ishte shkaktari që juve vendoset të bëheshi shkrimtare? Apo këtu na del sërish babai? Ndoshta është diçka që vjen ashtu dal nga dalë nga Zoti, nga është vetë frymëzimi, talenti, është jeta, janë gjërat e bukura, janë gjërat e trishtuara. Është vetë jeta e njeriu, është vetë natyra, ndoshta dhe një mision që në çdo kush e ka të lindur, e ka nga Zoti dhe duhet ta përmbush. Unë ndoshta e kam atë talent dhe frymëzimin edhe nga ato tregimet e bukura dhe nga ato të trishtuara. E kam nga gjithçka, nga gjithë jeta. Por kryesisht frymëzimi i parë, sepse gjë në atë kohë unë gjithmonë kisha shkruar, kisha botuar aty në ato, më falë, kisha botuar, kisha shkruar në ato artimet që banin referencat që ishin në atë kohë, na vinin nga drejtorit arsimore që në dëgjonin, ato artimet aq të bukura që i bënja, vinin i dëgjonin gjithë. Ata që ishin drejtorit arsimore, por ndoshta them dhe 90% është babai që u bë shkak që unë e bëra e botova librin e parë, cili titullohet Nga simbolet të lirisë në viktimat e paqes. Çfarë nënkupton ky titull, zonja Manushoqe? Libri par nga simbolet të lirisë në viktimat e paqes lidhet kryesisht me vojtjet e babait dhe të gjithë asaj armate të madhe të partizanëve dhe të njerëzve që e dhanë kontributin për liri dhe nuk fituan asgjë. Sepse ata u bën simbolet të lirisë, por në paqe u bën viktimat asaj paqe të cilën e kishin ndërruar, viktimat e njerëzve të cilët ishin mbi pushtet, të cilët nuk vlenin për atë liri dhe për gjakun që dhanë gjithë ata dëshmorë. Por gjithsesi, ajo liri mbeti e pacënuar në zemrat e njerëzve të ndershëm. Kjo më detyroi dhe më shtyu që të shkruaj një akt të libër nga simbolet të lirisë në viktimat e paqes. Më vonë, pastaj ky libër nuk arriti dot që babai im i ndjerë ta shikonte të përfunduar. Ka parë vetëm ekzemplarin e parë dhe i kam thënë që ky është libri që është kryesisht për ju, për partizanët, për jetën tënde dhe për atë që ju bëhet për idealin tuaj. Ju bë shumë qefi dhe më ka thënë që do ishte më mirë që t'ja çonit Ismail Kadares këtë libër, që ai ndoshta gjen mesazhin që duhet që të shkruaj diçka më shumë për vojtjet e asaj armate që luftuan dhe nuk fituan. Vepruat ashtu siç ju tha babai, e dërguat librin tek shkrimtari yn Ismail Kadare? Unë mbasi ndroi jetë babai im, rahmet pas, kemi shkuar kam kërkuar një takim me Ismail Kadare nëpërmjet telefonit dhe ai na ka pritur, unë veta e befasuar, isha së bashku me motrën
Betaj befesuar për vetë paksin se Ismail Kadere duke sikur ishte një njeri vrazhd, sikur ishte popullor. Nuk duke njeri aq i thjesht, por ai pas kështë qenë një njeri shumë popullor i thjesht. Elena përsëri një zonje për kryer, aty ishte halla e vetë, me kanë pritur shumë mirë. Kemi kaluar orë të këndshme, kemi folur për gjithçka, për librat, për politikën. Dhe ky libër ishte libri i parë i cili për mua është diçka shumë e vyer, edhe për faktin që u takova me një njeri aq të madh si Ismail Kadere. Vazhdoi, domethënë Ismail Kadere që të shkruaj pikërisht për këtë temë që juve vetëm e keni shkruar në librin tuaj që sapo e përmendet. Për këtë pjesë ndoshta ai tërësisht jo mbase vetë s'ka shkruar, po nuk di tani nëse diku mundet në librat e tij të ketë shkruar diçka, nuk e di. Ndoshta më vonë me librat e tij të fundit mbase do të shohim se është apo s'është diku ajo pjesë. Tani për tani, ku e gjeni frymëzimin, çfarë ju motivon kur të vendosni të shkruani një libër? Shpeshherë është, siç thash, është një gjë pashpjegueshme. Frymëzohem nga njerëzit e mirë. Frymëzohem nga pakënaqësitë. Edhe nga ajo mos qenia e një jetë shumë të drejtë ndërmjet shtresash të njerëzve, ndërmjet gjërave sociale, politike, shtetërore, aktualitetit. Në qoftë se një shkrimtar frymëzohet as vetë unë shkrimtare nuk di si them, s'di nga se frymëzohem, po ka raste që edhe në mes të natës ngrihem nga njerë, shkruaj poezi, ose them nga njerë që ua sikur të kisha mbajtur mend këtë varkë ose këtë detaj. Është një gjë e cila nuk mund të konceptohet me një fjalë se ku mund të gjendet kjo lloj. Juve shkruani poezi edhe prozë. Ku e gjeni veten më së miri, në cilin zhanër? Për këtë e dashur nuk mund të them se kush është më mirë për mua. Të dyja janë të dashur, janë të mira të dyja për mua. Por them se poezia jep mesazhin shumë shpejt dhe mesazhi që jepet në poezi harohet, ndërsa në prozë mesazhi që kërkon të përcjell shkrimtari është një mesazh i cili është shumë më gjatë në memorien e lexuesit sesa poezia. Dhe unë për të dashurit dua të dyja. I dua të dyja, s'mund të them që dua më pak njërën ose tjetrën. Tani do të ndalem në një moment mjaft të rëndësishëm dhe të flasim pak për poezin tuaj që e keni shkruajtur e që titullohet Qan, Dardania dhe Gjithë Shqipëria. A mund të na flisni pak për këtë poezi edhe natyrisht do të ishte në interes të dëgjuesve që të ta dëgjonin këtë poezi nga jo? Po pa tjetër. Në frymëzimi Qan, Dardania dhe Gjithë Shqipëria është nga dhimbja e madhe që kanë përjetuar, nga lufta, nga gjenocidi i madh që u bë mbi popullin ton, mbi njerëzit tan, mbi gjakun ton, mbi Dardaninë. Dhe shpeshherë është dhe kjo, siç thash, që njeriu nuk frymëzohet, një poet nuk frymëzohet vetëm nga gjërat e bukura, po edhe nga ato trishtuara. Atëherë Qan, Dardania dhe Gjithë Shqipëria. As në ëndër nuk e kisha parë, as nga kush se pata dëgjuar. Atë që në dard drenicë ndodhi, prej kazi të merë pati përjetuar. Pika loti qëllë i rodhi, lumen gjaku, birugë, sheshe, shtëpi. Eh, zemrat vrarë, trupat qarë, fëmijë sakatuar. Femrat përdhunuar, shkelur lullet në rini. Shohë hendër, a mos jam e marë, shikimi është terur? Qëfar shohë, a është e vërtet? Një vareze vetme për një popull mbret, brënda saj një zemër
gjëmon, thëret. Mos në prekas, dani e bot gjith janë të marë. Një varë kaq i madh kush e hapi vall, kush zemrat e vogla i ndaloi tjetonin, kush një popull i autokton i arëzoi fronin. Qan Drenica, qan e gjithë Shqipëria, gjenocid i madh, vrar bi dhe bia, shkrumbuar nga flaka, vrar nga bajoneta. Uj konja, serbe nuk di sa vlen jeta. Tek e shoh për umbur gjithë këtë mizori, mbi këtë tokë të bukur mbushur me flori, i them botës, dreq, o botë e çmendur. Djallë, ti dreq njëri, ti gjukat e hagës a njek drejtësi? Ti, nuk mund të jesh, as zot, as perëndi, që të mbash mbërthyr kërërt e një luftë të tërë. Kur kafshët serbe kanë berë, çfarë s'kanë berë? Po dënon u që kë, po e mbyt lirinë, po rivret një popull, po varos drejtësin, kërkon të rivrasësh më të lashtën Europës, por i vret më të bukrën lullën Balkan, drejtësin e baltose, si një Slobodan. Ende qanë prekazi, qanë e gjithë Kosova, do qohet ashimi, do qohet rrugova. Jemi autokton, bimaja jetojmë, Dardani Shqipri, dy koka një shqipojmë. Eh, moj Dardani, je vetë Shqipëria, gjaku i kuq vlonë dërbi e bia. Çamëri, Malizi, Maqedoni, një gjak ka mund, një gjak e ti. Kemi një zemër, jemi Shqipëri. Shqip, o Shqip, vetëm Shqip, folti o Shqiptar, është vetë gjua e perëndive, në bot, vetë fjala e parë. Faleminderit shumë për këtë poezi, shumë të bukur, ju lumë, të vërtet është e jashtëzakonshme. Zonja Manushaqe, jemi krejt në fund të emisionit, lutem na thuani se si do ta përshkruani veten tuaj me pak fjalë. Luma shumë e vështirë që karakterin dhe formimin e njeriut, vet njeriu, ta përshkruaj me tre fjalë. Por me aq sa e njoh veten, do kush ka ato të metat dhe të mirat e vetë, për unë ndoshta është e metë ose ndoshta është virtut, unë po e njoh vetëm për ai sa kam kaluar dhe them që jam shumë këmbgulse në punën që bëj. Këtë e kam ndoshta dhe si parim, por ndoshta dhe si ndoshta nuk e di, merreni si doni, e kam shumë fiksim që një gjë kur e filloj e mbaroj. Për njerëzit që dua ta djallëzi, jam e sinqert, fal aty ku duhet falur, për gjërat e vogla, për gjërat e rëndësishme dhe gjërat që nuk falen, që kanë të bëjnë me karakterin, me lirin, me jetën e njeriut, nuk mund t'i fal. Ndoshta kjo jam, njerëzit ata që s'më njohin, mund më njohin nga ato që unë shkruaj, që botoj nga librat e mi, nga poezit e mija, ata që më kanë shumë afër dhe më shohin për ditë, më shohin në punën time, në jetën time, dhe më respektojnë për këtë që jam. Me dëshirë do të kishim biseduar edhe shumë gjatë, sepse unë e di që kemi shumë që ka të bisedojmë, por koha ka që na premtonë, unë besoj dhe shpresoj se do të takohemi një ditë, edhe pse jo të na vini këtu në studion e Radio Kosovës, edhe të flasim për shumë gjëra që tani për tani na kanë ngelur pa i transmetuar tek dëgjuesi. Faleminderit shumë zonja Manushaqe për kohën, po ju uroj shumë suksese si në jetën private, ashtu edhe në krijimtarinë tuaj letrare. Uroj dhe shpresoj që të na sillni edhe më shumë libra se sa që tani juve i keni të publikuara. Ju falenderoj ju në rreth parë, stafin tuaj, falenderoj që ekzistoni dhe që bëni kaq emisionet bukura dhe që jini kaq njerëz me vlera. Në qoftë se Shqipëria dhe Kosova do kishin njerëz si ju kaq me vlera, në qoftë se të kishte më shumë se sa ju, do ishte shumë bukur.
shpresoj që si ju të kemi çdo ditë. Faleminderit, urojmë dhe shpresojmë të bëjmë më të mirën e mundshme. Të nderuar dëgjues, me ne përmes WhatsApp ishte autorja e 6 librave me prozë dhe poezi, zonja Manushaqe Ismail Shalci. Këtu e përfundojmë emisionin për një botë më të mirë edhe për këtë javë. Ne miru dëgjofshim në edicionin e radhës në të njëjtën kohë përmes valve të Radio Kosovës.